Gjykata themelore në Gjilan ka zhvilluar seancën dëgjimore ndaj të pandehurit VT, pronari kompanisë VEV Group nga Peja, ku shoferi që punonte në këtë kompani, M.A., gjersa ka vozitur automjetin kamion të kompanisë, ka shkaktuar aksident të rënd trafiku në Gjilan. Sipas prokurorisë themelore në Gjilan, dyshohet se për shkak të problemeve teknike të kamionit, respektivisht mos funksionimin e sistemit të frenimit, shoferi ka humbur kontrolin mbi automjetin. Kështu, duke shkaktuar aksident të rënd në komunikacion. Para trupit gjykues të përbër prej gjyqtarit Behar Ymeri dhe sekretares juridike Naile Neziri, prokurorja e rastit Roselida Hasani ka paraqitur provat të cilat e ngarkojnë të pandehurin VT, pronari kompanisë VEV Group nga Peja. Ka krye veprën penale, mbikëqyrje e pandërgjeshme me trafikut publik, nga neni 381, paragrafi 7, lidhur me paragrafin 3, 2 dhe 1 të Kodit Penal të Republikës Kosovës. Me qense, pas shqyrtimit të thënjive të kallëzimit penal të përmendur, si dhe provave që të njëjtit janë bashkangjitur, argumentohet qartë se i njëjti ka kryer veprën penale për të cilën kërkohet edhe masa e paraburgimit. Kurse avokati mbrojtës Abdylaziz Sadiku i të pandehurit VT ka thënë se klienti i tij në deklaratën që ka dhënë për policinë e Kosovës ka pranuar se automjeti transportues ka qenë pa kontrollim teknik. Në deklaratën policore të dhënë mbrojtës nuk e ka mohuar faktin se automjeti transportues vizë shkaktues i aksidentit ka qenë i paregjistruar dhe pa kontrol teknike edhe pse ma po ishte bërë një servisimi ati. Kujtojmë se nga ky aksident i rënd ka humbur jetën në vend të ngjarjes Qerim Qoçaj, pronari furrës Vëllezëri Qoçaj, ndërsa kanë pësuar lëndime trupore rreth 20 persona, të cilët tre nga ta po trajtohen në ÇKUK, kurse të tjerët në Spitalin Regional të Gjilanit. Aksidenti po ashtu ka shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale të makinave që ishin në lëvizje, si dhe dëme materiale në hapësirën publike.